sepse një ditë do kuptohet që është e vërtetë. Ne se ajo është pak më vogël, ajo është më vogël. Okej, pra përderisa ajo ka qëllime të tjera këtu. Ti çikën e ke 3 vjet më të vogël vojzën, apo bën çështë? Ajo është 3 vjet më e madhe se goca ime. Unë e di dhe e kuptoj, po dhe goca ime, edhe goca ime ka më shumë trung ajo sepse nuk flet keq, nuk reagon keq, edhe respekton dhe të madhin dhe të voglin që është 15 vjeçë. Edhe ajo ka sepse ka marr nga kultura ime. Nuk reagon kështu goca ime. Ajo në që si flet do vej në një cep do qaj. Kurse kjo bërtet bën si kur është më e madhe se mua dhe nuk respekton as ty as tjetrit, i thot të gjithë, o ti drejsh, o ti kshu, o ti ashtu. Tani nga momenti që përmbaj Ramazani, disa persona duhet ta respektojnë të gjithë sepse është diçka shumë serioze, ajo nuk e respekton. Ama kupton e vrapak. Në është ta ka njerë del njerë i prej vetës një orë, dy orë, 20 ditë që jam këtu, ka dal 5 milion herë. Së është fajim, se unë se kanë dzirë kur nga vetja. Se s'kam vajtur asë njëherë të debati saj që të them ti ke faj. Po s'më nga interesu sepse s'kam pse të fute mund të debati saj. Ajo par dje që kishim tullat, nga momenti që diku, erdi dhe më ca gëzimi që Florenti tha do ma çante kokën me tull. Thashëm pse? Kam vajtur dhe i kam thënë, Florent, që ke bërë ti këshu këshu? Hajde në burg. Ajo u hodh për Florentin, s'ke punë të veshti atje, jo nuk do shkoshta. Lërë që thot kjo, kush e dëgjon këtë, le s'ka kjo të drejtë fusit ti në burg. Për që të më thot mua këshu kur unë isha zëvëndës baba? E nga moment që dikush të rregullat ose thot diçka ofendu se unë mund të aqoj sepse mendoj se aty mund të pendohet, e thot, okej, kam gabu, nuk e përsërit me, ka shku ka qërë në burg. Për fjallit e këshia që i ka thënë gjithve, unë s'kam shku në njëherë për gabimet e mja në burg. S'kam shku. As kjo nuk ka shku. Pse nuk e bëm vend e kjo që të ofendoj dikë dhe të futet në burg? Pse? Nuk di, di. Po që ka tru. Ajo e ka bërë 5 milion herë edhe akoma është duke vazhduar edhe të gjithë po i thonë mos ofendo, mos ofendo, mos ofendo. E jo ti marri ato mesaje dhe ti fusi ndru, thot qa jam duke bërë stop ofendimet edhe vazhdoj për para, pa jo nuk e bënda. Nuk e di është diçka që ajo po se pati vetë në tru nuk mund t'ja mbushu në mendjen që usaj e do të vazhdoj në ofendime. Ani, akumë si me folë. Se për di që ti s'ki faj, edhe ajo dhe në që ti s'ki faj. Nuk s'kam faj për vetën time. Po dhe, edhe ajo dhe në që ti s'ki faj. Edhe erdi më dha adminin kur unë bëhaja buk, ma bëri dhe blok, që se prisja. Ma ka bërë dhe muaj, Marisa, dhe unë jam kanë shumë ngushtë. Po më bloki Beatit për shumë unë ata dyve që kam arsye, që s'du t'i flasë. Ata okej, e ka rrëglu jetën e vetë bashkë, mu s'më intereson me, po kam arsye. Ajo, me mu s'kishtë në një arsye për shumë që thotë, Maria më shavi më bërim, ku ta di më cakë. Ditë qënë e pas dhe ajtë. Pra, kishë këtë njës, ti? Sa fashë për Inesën, të kanë të vërë Inesë vazhdo ti, se rëgjion, a kupton? E pranoj unë.